botoksin, edhe pse këtu duket wow fjala botoks, në Amerikë fillojnë që në të 20-tat. Këto kanë parashikuar, e ngatrojnë pastaj e përzihen me orientimin seksual, të kanë etiketuar gay, homoseksual, sepse është ajo akoma ai miti që një mashkull nuk duhet të asteqë vetullat, imagjino. Por këtu tek ne më bëso që ka shumë meshkuj që kanë bërë botoks, por nuk darin hapur, pra nuk thonë që kanë bërë botoks, thjesht janë bio, shembull thonë. Nuk e di pse. Sepse kanë frikën e paragjykimit nga shokët. Megjithatë, botoksin, tretimi kryesor te meshkujt është botoksi. Mund të bëjë edhe trajtime të tjera për mirëmbajtjen e fytyrës, po që nga mund të jetë peeling, mund të jetë pra aplikimi një acidi në lëkur. Efekti është shumë i kënaqshëm dhe kam zonja që më thonë kam harxhuar lek pafund me kremra të shtrenjtë.